I nderuar kryetar, me qenë se është miratu në parim, dhe me qenë se flitet vetëm për një nen, sa I përket ndryshimit të afateve, unë e propozoj që ky ligj, me qenë se është kapret edhe komisionet ju ka pamundsu puna, që kjo të trajtohet sot. Pra, ideja është që ky ligj të trajtohet në dy leximë brenda ditës së sotit, dhe po propozoj, mocioni konsiston që komisionet e përhershme e trajtojnë këtë ligj deri në ora 14:30, në ndërkohë që seanca e voton në lexim të dytë deri në ora 16:00.